Përshëndetje shikues të nderuar të podcastit Arena Yje, prodhimi telegrafit që transmetohet edhe në televizionin Tugagjini. Përshëndetje. Atëherë, para se me fillu me prezantu edhe mësafirin ton të radhës, mos harrojmë ta falenderojmë edhe sponsorin ton apo përkrasin e këtij podcasti që është pompa e derivateve Exfis. Me ne sot është Bajram Jashanisa, një lojtar me karrierë gjatë, kryesisht në Kosovë dhe Shqipëni, po edhe ishte lojtar i kombëtarës së Kosovës. Mirë se vjen Bajram. Mirë se gjitha knacit jam pjesë e kësaj interviste. Bajram, si pyetje të parë, nëse kishe mujt me na tregu çysh ka lind dashnia jote për futbollin edhe prej cilës mosh ke fillu me lujt. Po, siç e dim, kohët atëherë kur ishëm materi normalisht pak kushtet financiare, pak pastaj prindrit jo nuk ka asgjë për futbollit, jo kështu, po dashuria ka lind qysh në shkolla apo në shkollat fillore. Po si futbollist e kom nisë moshën 17 vjeçare te klubi i rilindjes këtu në Prishtinë, me junior, normalisht e nisa me dëshira më të madhe, por që nuk dija se a do arri ndonjë gjë apo jo, se normalisht tasha më herët pak kushte të vështira, pak prindrit jo pse po shkon ne jo këtej. Po kona ajo kohë që ose shkollës ose zanatit sa shi ka pas ndonjë farë vlerë futbolli. Po me kalimin e kohën po që edhe nuk desha mu dorëzu vetë edhe normalisht vazhdova. E kisha shkollën e mesme pasaj afër me stadiumin atë të rilindjes edhe shpeshherë ndodh këtë që isha edhe pe mësimit edhe shkojsha në stërvitje. Kështu që nuk e dinim, po gjëja më e mirë atëherë ka qenë kur kam filluar te rilindja, pastaj gradualisht hap pas hape të ndjek ëndra. Rilindja për më kategoritë e reja i ki kry sigurisht në mahall me shok. Rilindja ekipi i parë ku ka luajtur te junior. Po skuadra e parë seniore ka qenë Hysi. Po, kam luajtur një periudhë të shkurtë edhe te rilindja me ekip parë, pastaj shkova te Hysi. Që kujton atë kohën të Hysi, u konë një gjigant i futbollit kosovar, edhe pse për një periudhë shkurt, po klub që i kam ledh krejt yjet e futbollit. E vërtet është në 2010 dhe në 2013 kanë qenë pjesë e Hysit, 3 vjet. Edhe në atë periudhë pothuajse kemi qenë lojtar ndoshta më të mirë në Kosovë, kur kanë qenë fati im ka qenë që kom pas lojtar ndoshta më të mirë atëherë në Superligë. Kemi pas një president që atëherë ka qenë jashtëzakonisht korrekt me neve, po flas për ato kushte sa kanë qenë atëherë. Po. E dojke shumë klubin, futbollistët edhe me të vërtet ka qenë knacit jem edhe pjesë e Hysit në atë periudhë. Mos largona për Hysit. A Hysi që asaj kohë, ku bo kampion? A Ballkani 2020? Cili klub më i fortë? Pse shohim te Ballkani gjysa ekipës në kombëtare kanë botën. Prandaj është shumë e vështirë me krahasu se me të vërtetë thashë më edhe te Hysi ka pas shumë lojtarë cilësor. Mos përmendi shumë, u konë Zhdrella, u konë Zabërgja, Kasria Tereja, Fisnik Papuqi, Osman, Lavinodi për Barimi. Kemi pas për them 2 ekipe, kemi qenë ato te Hysi, po. Edhe kjo periudhë normalisht ka bërë një tranzicion jashtëzakonisht madh futbolli që edhe s'në ta krahasoj tash as me Ballkanin që kemi bërë një punë shumë të mirë këto vitet e fundit. Po. Tash po kthehemi pak në kohën vitin 2013, atëherë u kon pak vështirë me siguru prova për një lojtar jashtë Kosovës, po që në atë kohë ti ke arrit me siguru prova te FSF Frankfurti, që nëse ish realizuar transferim, po besoj ishin një hap shumë i madh. Po çka ndodhi, pse nuk u nënshkru kontrata, më nësh me na tregu? Po, është e vërtet kjo, në 2013 masi që mbaruam sezonin, kom pas një audit prova në Ligë 2 të FSV Frankfurti, kum kalu shumë mirë, po nuk e di, nashta në atë periudhë shumë gjona nuk kanë ditë edhe menaxherët pak nashta me mungesa përvojës. Viza, domethënë edhe klubet kanë pas vështirësi me hin në ato ujëra. Po, edhe nashta pak menaxherët më bën, po që nuk
me thonë drejtë nuk është se kam marrë vesh direkt se qa është ndodhë pastaj. Unë kam kalu shumë mirë ato dhe normalisht trajneri m'ka pas shef me një fjalë, po pastaj çka ka ndodhur nuk e di dhe nuk jam dorëzuar edhe pasi që jam kthy për shembull nuk është se rash pishman ose naj gjatë që su bën naj gjatë, se kom vazhdu me punu edhe normalisht. Aty i ki pas, kur i kon prova, do më thonë, i ki pas edhe dy futbollist shqiptarë, Odise Roshi dhe Edmond Kaplani. Po, Ishtë futbollist atë kontorë, se qysh ka qenë pritja ative? Odise Roshi në atë periudhë ka qenë me Komtarin, se ishte kohë e Komtari kur kom shkuan, edhe Edmond Kaplani ka qenë atë. Po thuj se 90% ditës se kom kalu me të, më ka prit jashtë zakonisht shumë mirë edhe e falemderej shumë për atë farë pjesë që ka bo për mu në atë kohë. Besoj që ka qenë atëherë një ndjesi shumë e mirë me shku në atë mosh në Bundesliga 2, normalisht dëshira ka qenë. Prova u konë problem edhe në Hungari me siguru e në Bundesliga 2. Prandaj po thamë edhe kështu që nuk jem dorëzu edhe mas asaj që su bo, po thjesht vazhdo me punu. Themi pak të hysi, ki fitu gjithë shka me këtë ekip në futbollin e Kosovës. Kupën, titullin, që shekojtan atë periudhë me hysin. E përmanet që u konë një super klub, si në organizim, si në ekip, po... Thasha më herët u konë një super ekip, si dhe mbës atë vitin kër kemi dollë kampion, sinqerisht u konë nashta në atë periudhë, edhe kemi bo futbollin më të mirë, kemi pas fusha ka qenë perfekte në hës, kështu që ata tifos që kanë qenë në Podujevë me shikun ndeshën janë knasë, jo vesh me gola, po dhe me ndeshje kështu. Besoj që në atë vetë që kemi dollë kampione kemi bo me merit, edhe pse kemi qenë në disavantajë, mos gabofsha minus 9 pikë, ndaj anit parë që u konë Prishtinës edhe kemi arrit me dollë para. Një o ma herët u konë trajneri Fadil Ademi edhe ka tregu këtë histori. E kom po pak intervjisen edhe kesh po që kesh përmen këtë var historie, po me të vërtet ka qenë knatësi. Po thajmë edhe në atë periudhë. Të fatë këtë se është ashtu si ma nuk është, po kalon gjurë të mira në futbollin e Kosovës. Kjo që është e vërtet. Vazhdon mu përmen me nostalgji ajo periudhë. Tash po kthehemi prap çatu te viti 2013 ku veç tam dështoj transferimin në Gjermani, pikërisht atë vit masane e transferu te Skënderbeu, po që me njëherë ju azu te Besa e Kavajës. Qysh ka qenë aventura jote te ky klub? Aventura shumë e mirë. Është e vërtet kjo që thatë ju, po nga këtu shkova me një dëmtim në gjuhë. Pavarësisht se ata ndojshin me lujt në ndeshjet e Evropës, në gjata fatit veror, kom shku edhe u morën dëmtum, shkova në Skënderbeu, në shkova kontratën e në operacion. Direkt. Edhe fatmirësisht që më kthy shumë shpejt. Për një muaj, një javë. Ose gati këtë sezoni ki kry me Besën. Po, edhe me punë ju më kthy shumë shpejt, se i kom nejtë shumë gati, se desha me mri dhe lojt. Po në atë periudhë të Skënderbeu u konë jashtëzakonisht vështirë, se ka qenë një super ekip. Ekip kombëtare u konë. Ekip kombëtare. Edhe u konë e vështirë. Fillova në me servit, normalisht me Skënderbeu, po në atë periudhë mund shumë edhe me lëviz, kështu që rënë dakord dy precedentet. Ai Skënderbeut edhe i Besës Kavajës që shkoj për 6 muaj. Po. Deri në janar, ku i bona gjitha ndeshjet atje, kom lu, gjo që jam nimoj shumë me njof kampionatin e Shqipërisë, se si zhvillohet, se si qa ka kampionati, se për ndryshërge... Po, që shë sistemi atje, se dalon me këtu. Po, normalisht, edhe më boni shumë mirë. Basë janarit u ktheva prap të Skënderbeu. Fillova me Stelvit, në atë periudhë ka qenë problem për viza, se ata shkeshin në Portugali, për fazë për editore. Në dhe së më bo me shkue me Skënderbeu, në u ktheva të Kavajës. Vesh për Stelvitja, vora fjalla vesh për Stelvitja dhe i sa të kthejet ekipi. Po që në atë periudhë e dim që presidenti i Kavajës ka qenë jashtëzakonisht korrekt me disa futbollista kosovarë atje, dhe kish këtë qef unë të rria deri në barat sezon. Mos të Besa, shumë klube ja kanë qenë dyrës kosovarë, po Besa është një llogaritet si shtëpia kosovarëve. E vërtet është kjo, edhe na dojke shumë neve të Kosovës, edhe u dash për i deri sa të mbaraj sezona që për mu ka qenë. Ja ki po hajrin. Po, kjo është e vërtet që ja kam po hajrin, plus që në atë sezon jam edhe një mdhej që 2 vitit. Po. Po kthehemi që atë.
po mesin fakt që atë s'po kthehemi te Besa, jeni konë një koloni e futbollistëve të Kosovës. Vedat Moriçi, domethënë Ahmet Haliti, Fisnik Ramadani, Arnor Fezullaj, Kosovë Lindore, po me ne u majt edhe ai. Po, Edhe Argjend Musafa e Bernard Berisha. po thuj se 70% e ekipës se ke titular. 70% e ekipës e Kosovës. Me origjinë ka Kosovë, kështu që shqiptarë jemi gjithë, po e kemi pas një ekip shumë të mirë. Kemi pas mbas fatkeqësisht tash. Mbasi që kemi ropi ligës. Shtu du me dalë, domethënë kur i përmenem këta emra, e shohmi që shumica thuajse krejt kanë bërë karrierë ndërkombëtare, si me kombëtare, si kanë luajtur liga të forta. Qysh është e mundur me rapi ligës? e pa besueshme kur se nuk janë konë as në formën që janë tash. Po, rini janë konë. Po them kemi pas një ekip shumë të mirë. Po them Peceku këtë pastaj gjithë futbollistat që kemi qenë në Kavoja, të Besa Kavojës, në masi që rom nga liga, gjithë futbollistët kanë nejtë në Superligë, që kanë pas cilësi. Po, kanë pas cilësi. Këtë ekipet më të mira, domethënë i kanë marrë prapë ata lojtarë. Fati jonë i keq nashta që ndeshjet më kyçe, me vendimtare si na tregu, sidomos vendas si na tregu as shumë cinik për me marrë rezultate që me siguru mbjetesën. Tash pas saj aventurës shkurt me Besën prapë rikthy te Skënderbeu, a ka qenë e vështirë adaptimi yt te ky klub ku dihet tash sukseset që i ka arrit me Skënderbeun? Normal ki debutu me trofe në finalet e Superkupës. Po, normal është e vështirë, se po shkon një ekip kampion që ishte më herët edhe vazhdon të rrugën prapë njësoj me gjithë ata futbollista, për shembull në qendrën mbrojtjes ke pas shumë vështirë. Edhe mbas asaj periudhe që u ktheva në mas një viti shumë të mirë me Besën e Kavojës, ku vazhduan mos me luaj edhe një vit e gjysmë gati. Domethënë ku luaj ndeshje kush ka pas në lëndim ose kartona ose po rregullisht në informacion. Bibank, alternativi kanë. Edhe kështu ku vazhduam me punu, ndoshta erdhi një kohë që po folja me presidentin, thash po du thashë me lëvizse. Pa lujt. Po, pa lujt. Është problem, se isha një vit te Kavoja që po bëja ndeshje. Për informacionit vitit. Po thashë ka qenë formacioni shumë i fortë te Skënderbeu, normalisht u dashkë shumë punë për me arrit, po me punë si sasha më herët arrit gjithçka, kështu që presidenti ishte këmbgul që unë mos më largua edhe të më pritë rastin, kështu që e prita rastin edhe në fund javleti. Javleti, është e vërtetë që javleti kjo punë, kjo sakrificë. Pja ka vlet sigurisht se ki arrit titulli kampioni, Kupa Shqipnisë, edhe suksesi më i madh, domethënë me panelin Skënderbeu hyrja në grup 2 herë në grupet e Ligës së Evropës. Nuk ka Liga e Evropës është shumë më vështirë se Liga e Konferencës që ki arrit në balkon. Po, është. So e keni besu realisht këtë arritje historike. Për shumë kohë nuk e pa imagjinueshme që një skuadër shqiptare mund të arrit deri në grupe të Ligës së Evropës. Po flasëm tash 10 vite më herën, 2015 që kemi në grupe herën e parë. Nashta herën e parë kemi pas pak fat se me 2 ndeshje kemi siguruar Europa Ligën. 2 ndeshje kemi 2 ronde, domethënë kemi kaluar dhe e kemi pas sigurt Europa Ligën. Në atë periudhë kanë shumë më vështirë se nuk ka qenë Konferencë Liga e edhe që ato ekipe shumë më të forta. Shumë më të forta. Po presidenti normalisht e ka ditë çfarë strategjie ka ditë çfarë qëllimi ka pas edhe gjithmonë e mbaj ke grupin. Nashta shkoj ke një, po i sill ke 2, 3. Edhe vazhdonte prapë me të njëjtën rrugë, me të njëjtin fillim që me arrit sa më lart me shkuën në Evropë. Pastaj si t'ja bësh hizmetin, si t'ja bësh punën, po fati jonë i mirë. Në atë periudhën 2015 ka qenë Mirel Josa që ka bënë punë jashtëzakonisht madhe me Skënderbeun. E shritë misterin për herë të parë që normalisht festa ka qenë jashtëzakonisht e madhe. Jo vetëm për mua, por për gjithë ekipin, për gjithë Shqipninë ose troja shqiptare. Troja shqiptare, ku festë kontore ajo. Një skuadër e jonja me arrit në grupet të Europa Ligës ka qenë jashtëzakonisht e madhe. Po përveç kualifikimit, që nashta kanë mujtë me menu që hajde u kualifiku, po Skënderbeu në atë kohë nuk ka qenë veç me thonë vizitor,
Po ka arrit edhe me eliminu një gjigant futbollit si Dinamo Zagrebi që dihet çfarë ekipi është. Sa ka qenë për juve si futbollista kjo arritje? Do me thona, a keni besu këtë që ka me ndodhë një arritje e madhe si kjo? Me eliminu Dinamo, sidomos një ekip që çdo vit të shef shumë në grupe. Edhe pra dihet sa talentin e prodhon si Dinamo është super fuqi në Ballkan e diskutohet. Sidomos shohim edhe tash në kampionatin e tyre. Po. Plus që pothuajse edhe çdo herë në grupe ose të Championsit ose të Europa Ligës. Kështu që është vazhdon më konsideru domethënë se sot konsiderohet pa probleme si gjigant evropian. E shohmi Milani ka huazu lojtor në Dinamo Zagreb. Po. Për momentin, është jo, është super fuqia gjithmonë, e diskutohet, po fati jonë i mirë që po them se prapë lidhet me presidentin. Në përfaza përgatitore ne ka bën ndeshje me super fuqi, me Dinamo Kievit, me Beshiktashin, ka luajtur ndeshje miqësore, kena luajtur mos harroj në me Nürnbergun kemi luajtur. Edhe kjo fati jonë që na shkojshëm drejt një rrugë të Evropës, të lush me ndeshje miqësore, sigurisht me skuadra shumë të forta vazhdo të forcu vet. Prandaj po them me Shakhtarin kemi luajtur për çdo herë, për çdo vit për shembull. Shakhtar Donetsk. Ka qenë edhe atëherë një ndeshje një miqësore, po kishte kënaqësi me luaj, po luan kundra Shakhtarit edhe normalisht. Çfarë Shakhtari kon atku? Ka qenë Dario Serna. Po. Mos me brazilian domethënë, me superhyje. Superhyje ka qenë ai periudhë superhyje. Dy herë në grupe të Ligës Evropës, një herë me Mirel Josa, një herë me Ilir Dajan. Për mu, dy trajnerë më të mirë në Shqipni, në histori të Shqipnisë, po cilës Skënderbeu konë më i fortë, a i Josës, a i Dajës. Se të do t'ju konë t'ja zakonshëm. Edhe se ka pas ndryshime, bajege, a i Josës me Dajës kam pas ndryshime, në lojtarë. Ti fatmirësisht që konë të Po. Është vështirë me krahasu, se po them kemi qenë dy ekipe shumë të forta. Edhe me Josan, edhe me Dajën që kanë bërë zakonisht punë të mëdha me Skënderbeun. Thashë më herët, ma letë e kena pas me Josan se kemi kalu vetëm 2 runde. Ndërsa me profesori Dajën ka qenë më vështirë se kemi nisë pi fillimi. 4 runde kemi kalu që me hi në grupe. Besoj që ajo më vështirë dhe më e mira ka qenë me Dajën. Se të kalosh 4 raunde nuk është e lehtë. Se nisëm nga se natë vetë dol Kokë si kampion, ne ishëm vend dytë. Kështu që pas hape normal që kënaqësi e madhe, të është edhe për herë dytë me shku prapë histori me ato rezultate që e arritëm ne deri sa henëm në grupe, ka qenë jashtëzakonisht kënaqësi. Ndeshja e fundit play-offi ka qenë me Dinamon e Zagrebit. Ne me ne atje 0-0 në Elbasan. Ajo periudha ka qenë goli Musafir, ka vlejt sa një gol edhe. Unë sot thom shoqër që u hek, po për ekipet e vogla u kohën shumë i nevojshëm goli Musafir. Po, është e vërtetë se me atë kanë ndihmu. Sa do pak po ke pa goli Musafir, po ke pas gjysmë goli avantazh. Kështu që histori shumë e mirë edhe atje me Skënderbeun. Në grupe, Skënderbeu nuk është që ka pas fat për shkak se në atë kohë përball me kundërshtar shumë të fortë si Sporting Lisbona, Dinamo Kievi, Beshiktashi, Lokomotiva e Moskës. Cilën prej këtyre ndeshjeve veçan? Mos të harrojmë që madje kundër Sportingut ke shënu gol në Portugali. Gol në vetëm në Evropë. A është kjo nashta ndeshja që e veçan më shumë prej gjitha ndeshjeve që i ke luajtur? Normal. Jo, se kanë hub shumë. Golin po e morën. Nëse dhe rezultatin e ndodh në futboll, nuk është. Po tash kënaqësia kur përballesh me një ekip aq të fortë. Po, giganti i futbollit nuk o morë. Barcelona 8 merë Lemo Skënderbeu. Ishte ndjenja më e mirë se ishte golli i parë për një futbollist shqiptar në grupet të Europa Ligës. Normalisht është ndjenja zakonisht e mirë. Do të thonë histori për këtë. Po. Se s'kishte shënu ale. Isha shpresoj, po dëshoj që kam arrit mjaft i tipo po, do të thonë rrugën për Ligë të Evropës. Shpresoj, po që pse jo më edhe në ekip të Kosovës me po të ndeshjet. Konferenca, do të thonë konferenca u bë tamam për ekipet vogla, kampionatet tona. Amo Liga e Evropës, hala po mdoket është më vështirë se ka ekipe shumë cilësore. E pa arritshme, edhe pse uroj me ndodha ajo. Shpresoj, po kënaqësi më e madhe kon ajo, po pavarësisht rezultatit pas me ne, po të shënosh gol Sportingut
është kënaqësi e madhe. Vesh të hesh në pakun në stadion sporting është jashtëzakonisht e madhe, plus tifozë që ishin aty, po ajo që ka ndodhur. A kon Sportingi kundërshtori më i forti prej shtive skuadrave që i përmenëm? Dinamo Kiev, Young Boys, Beşiktaş, Lokomotiva e Moskës. Po, ka qenë në kundërshtarët më të vështirë, edhe Beşiktashi. Po. Dhe Beşiktashi kon atë kohë shumë i fortë. Po, edhe pse me Beşiktashin kemi bën ndeshje shumë mirë në Elbasan. Unë s'kam luajtur për fat keq, domethënë ndeshje, po kemi humbur 1-0. Po ndeshjen e kthimit prap kemi bën një ndeshje shumë të mirë në stadium gjigant në Olimpik, atë në Istanbul. Nashta në atë periudhë na ka mungu vari, po kemi pas një shans për penaltin në Hamdi Saliun, po sa ishte rezultati 0-0. Po gjithë ato cilësitë që është për shembull në skuadra Beşiktaşit me Negredën, Solom, Quaresma. Megjithatë nuk keni korrit përveç asaj humbje ndaj Sportingut që kon të i marr parasysh cilësinë e ekipeve, nuk është asgjë pas një. Nuk u korrit Skënderbeu. Jo, kemi bërë shumë ndeshje të mira, ku kemi si brenda si jashtë kemi bërë shumë ndeshje të mira. Jeni tregu të barabartë. Në fundet kur e keni humbë lojt, ka në pyetje përvoja e kundërshtarëve. Normal. Përvoja më e madhe në arena ndërkombëtare ndikon normalisht edhe. Po që ata edhe ty ndoshta jemi, po kemi bërë ndeshje shumë të mira dhe jemi kanë krenuar me ato që kena bërë. Përveç këtive skuadrave nuk e përmenda edhe Partizanin e Beogradit. Një klub serb që keni pas punë në grupe me ta, ki lujt 2 ndeshje, je kon pjesë e Skënderbeut në Beograd, qysh e kujton atë kohë, të e marr parasysh qysh disa vite më herët, qysh ka kaluar kontarja. 2 vite më herët mos gabosh, ka qenë ai incidenti që ndodhi. Po kur na ron në grup, normalisht e pak ndihen dy qysh na ma ndryshe. Po, ma ndryshe se qysh po kaloj ma ne këte. Normal sillet mendja ajo çfarë nuk i kon kosovari vetëm, se u kon edhe Suasaiti, Enes Gallazaj, Donjet Shkodra, Fidani. Jo, i na kon këza do kosovarët, po normal që një ndjensh edhe e mirë edhe e përzime. Alo për farë garanci jepi klubit, kush të mbronë? Jo, që penisin e ta shpi fillimit që ka ndodhë. Ndeshjen e parë, mos ga bofsha këna lu atje, mos ga bofsha. Se jemi sigur në Beograd. Në Beograd, po. Një intervjistën për një media në Shqipni, e pa ta cek, nëjse edhe gazetari pak me spec kështë, po. Po. Një pyetje diçka rreth për juve kosovarët është diçka më e rëndësishme, normalisht që tash po duke di çka ka ndodhur më herët, edhe kishin marrë mediat atje që kush e di çka kam thonë anej, ne. Edhe tu më shkruaj tifoz në Facebook. Po, sa të vesh këtu anej, kërsi alo pa shku atje. Edhe pas kështë çfarë të bëj atë. Ai përveç futbollit çka kanë me bëu atë, asnjë sen, po ka qenë një situatë e sikletshme që amo gjithë siguria o kon nivel. Jo, pej se kemi shku, domethënë në aeroport, na kon jo me polic, po me ushtri na kon. Po. Rruga kon e bllokuar me autostradë, domethënë peri. Domethënë derisa keni rrinë hotel. Deri në hotel. Në hotelin na kon 2 ditë na bie me najt atë, me ushtri na kon. Rreth hotelit na kon. A ka pas klienta tjerë hotelave për Skënderbeu? Jo, ka pas edhe klienta. Po, ka pas edhe klienta tjerë, po shumë thjesht ato asnjë problem, asnjë gjë. Edhe në ditën e ndeshjes, edhe në stërvitje, domethënë që bëna një natë para, me ushtri, me polici, me kejt, deri në stadion. Siguria në maksimum. Edhe u kthyem edhe në ditën e ndeshjes njëjtë. Kështu s'ka pas ndonjë diçka. Përveç ative të shoma që janë normal. Shoma e kena prit, po. Pa të ndodhen zakonisht në çdo stadium. Po. Gjithmonë ndodhen në botëje. Po mënyra për shembull që shina kona me ata lege pak adin frik jo, po frik se 2 vjet më herët e kena pasur në stadion tentoj keme him fushë dhe në sulmuar ton. Po kur PC-ku këtë farase kur më shujshin në Facebook bashorja Nusja, kur i pa i ke mesazhat ma bëj kes komercial me shku. Edhe ka që
Jo e vështirë, po më thekë më shumë Sigurisht e gajlohet më shumë. po më të më madhe. thekë s'komision më shku atje se ku më di çfarë të bëjnë. Po jo, që zoti ka kaluar shumë mirë edhe atje edhe pavarësisht se rezultati Shqipni vilesinin poshtë për tyve. jo, Shqipni Se më e mira. Shqipni edhe ndesha kthys edhe më konfirmacion të javës ai të Europa Ligës. Po. Pikërisht ndeshën me Partizanën. Si në periudhë. A është përveç golit, a është arritja më e madhe për ndeshjet e Ligës së Evropës? Si klujt? Në atë periudhë po, se ti jesh mesin e 19 futbollistëve më të mirë të javës të Europa Ligës, Milinkovic Savic kanë qenë plot lojtarë që në për ekipe dhe ti jesh mesin e tyre. Ajo shpeshherë Liga e Evropës është më interesant se Champions. Po, normalisht ka qenë kënaqësi shumë e madhe. U bë kaça e madhe kështu që Po xhabuje madhe u kon. Kështu që jam krenar për atë që se normal puna ka tregu të vetën edhe që Tash mas se veç jena të volë për Skënderbeun, e përmenëm në fillim që kur je shku te Besa atje ka pas shumë futbollist Kosovës, po e njëjta ka ndodhur edhe te Skënderbeu, se edhe te Skënderbeu ka pas shumë futbollist Kosovës që kanë luajtur atje. Bajrami prete për qell atë. Po, Më gjatë. mas 7 vjet. sot kanë ndihmu kjo nashta edhe në atmosferë, kështu a ka qenë atmosfera e mirë brenda grupit. Po shumë e mirë ka qenë atmosfera. Unë i pari ndër thonë, mos gabosh ka konë Dragusha para se me konë në 2010 të Skënderbeu në periudhë shkurt. Po taj që i filloj me shku prap, ka qenë Leoniti. Me ardhjen e Zeç ose Takajt, ti e koni pari. Leoniti u koni pari. Leoniti. Qatë periudhë, po një muj ma heret, Po. se ka shku për Evropë, Po. një muj ma heret. Leoneta Boza dhe ta im shkuën në qatë periudhë. Leoniti ti Bernardi, Lirdon Latifi. Kur jam kthyer në pi Besës Kavojës se kanë marrë edhe Bernardin çat periudhë. Bernardi edhe mos gabosh edhe ai ka qenë informacion të vitit se na kon ka. Po, mbes. Besë Kavojës edhe unë u dashkë më kthy, po që ron dakord edhe Besa me ato me marrë edhe Bernard. Po, qatë vet ka ardhur, njëjtin vet edhe. Po karakteri pak i tij i nxehtë nuk u përshtatke me karakterin e disa lojtarëve të Skënderbeut që ka pat shumë vështirë një 6 muaj mu përshtat. Jo që bëj kënaj gjë kështu që Po vetë tipin e ka Bernardi. Atë po them, karakteri i tij na është pak se jashtë fushës u ka djalë më Jo, të mirë matur. jashtë fu. Unë kom ndaj në shtëpi me të. Po. Edhe normal super djalë, po fusha klip rreth pak Tani klip. ka ardhur për Besës Kavajës, si klub që ka robi Po, ligës Besë- të giganti i futbollit shqiptar. Besë të vojës. Mbret. Bëj ke qa dush. Po, vet. Bëj ke qa dush. Vet ka prej, vet ka kep. Edhe e me i kalu shumë mirë. Në atë periudhë ka qenë Bernardi Ja, e jashtëzakonshëm. Pastaj ka ardhur Latifi, ka ardhur plot Fidan Aliti, Suat Sahiti, Samir Sahiti. Samir Sahiti në qatë periudhë ka ardhur. Po nuk e di sa ka nejtë Samiri, po Shkurt ka pas lojtar shumë. Po. Po, ka pas lojtar ka gjë shumë ato. Do të thonë sigur për me 10 deri në 15 lojtarë të Kosovës gjatë kësaj periudhe se kontin Skënderbeu kanë kalu. Nëse jo Po, më shumë. po, valla vesh jo se Argjen Mustafa, Mustafa, Argjen Molaj. Ka Po, pas edhe ka pas, ka pas, gjë shumë. Shumë. ekstrem shumë. E shoh në kohën tropikal, do të thonë çdo dy ti folsha. Të ta vend që ato në pushime, në Kosovës. Vike një i Edhe huj, Ministro Shupa të u ka kohën për po, edhe për Edhe tjerë. ajo ha gjys. Gjys, edhe valla ka u kon pjesë e Skënderbeut. Ka pas lojtar, po thuaj se çdo vit ka Po. pas lojtar të Skënderbeut. Prej Kosovës. 7 vjet aty që ka gjë. I kom për cilë, domethënë. E ngosra ka pak që kush po rrin me mua thjesht apo shitet, po vetë që unë meta. Veç të mete. Aram je kon periudhën më të mirë të karrierës tonde. Edhe domethënë bjen krez diçka. Bjen krez del pozitiv në doping. Çka ndodhi atë? A ke mujt me arrit me ditë çka u kon shkaktari që ki dal pozitiv, se shpesh kina po raste edhe na për Evropë, lojtarët mujnë me pi një hap për kry nëse diçka tillë, Po. edhe në fund del që është i ndaluar edhe në çet periudhë janë rregullore të mbash Po. më strikte, më Po. bilet edhe nashta me pi një hap më të vogël diçka. çato po Po dom, po në atë pa periudhë vedi e pak- shumë herë dalin. Ja, u kon s'po di asy me lidhë. Ndeshje me Young Boysin mbranda, Po. në Elbasan.
një me një rezultate atë, ja konë të fitu, më duket edhe na i barazojnë. Në ndjeshe shumë mirë ato. Pas ndjeshe normalisht që teset, kanë i bje shorti, Po, me shortë po ne edhe shej kemi qenë në ndjeshe. Po fati jo një kes që nuk kena lejmëru, se në ditën e ndeshjes, me nxjas kur jem qu, një farë alergjie që më kish pasku trupi, zysha s'qa u bo, ra shumë mirë, po kore që Po, diçka që s'm kishte ndodhur kurrë. Edhe me doktorin e klubit, normal, të bisedu edhe kështu du të marrë një gjylpon. Po. Për me reagu që më konë një ka që më bramja. po nuk e di se ka pasam diçka u konë pa më kujtuat për momente, vëllai. Po që fati jam i kes që kishin me ndalume. Jo shkak rritje performance në ndeshjes lojtarit, shkak që me ru shëndetin e lojtarit. Po. Do më thonë që mos me pas zotin arrujt në isan ndeshje që u po shkak vaksina që futbollisti nuk është mirë. Për këtë shkak është që kam qenë për 5 orë në selit UEFA-s në gjyq, do më thonë qa është folë atë për shembull për mu. Po. Se kemi majt, me nejshëm pak, nashta me ull pak, se ka qenë 2 vjet. Kur tanë që një pozitiv, në doping. Në Mure. Mas 3 jave, ose 4, vinë rezultate që nuk kanë dalë mire. Po. Veç ka që të kthejnë ata, dhe me thonë një mjedh klubit, edhe mund ty në që se ke shkru atë, më në vjen edhe ty. Po kish orën një mjedh klubit. Po që se ka ditë asë një për një 2 muj, nuk e ka ditë veç une, presidenti, djali presidentit, edhe doktore. Që dërkosh s'ka ditë, kërkosh 2 muj ditë. Dhe me thonë 9 orë ka lu në ndeshja me Young Boysin, edhe 10 orë, në janarë, ja ka njësë me marrë vesh. Masi që erë në rezultatet, 9 orë, në 10 orë na shku me doktorin në Selanik me bërë analiza pse ka orë, që shka orë me javë shua t'ynë që shkim lidhin na me këto. Po, edhe shkojnë atje, nuk më del asë një gjohë që jam alergjik ose diska. Shmishë me gjithë në i farë pike, diska që më orientu ose më arsitu ose edhe e shtojtëm këgja një kohët gatë që mos më bane e lojmi deri sa të gjojmë diska që se mos po këtheja. Se kemi po lojtarë që të Evropës, dhe mos të Real Madridi se për bja lafit, njëtë në gjatë që e kanë më shef, si jo, ne? është ka përcy. Po, Real Madrid është Real Madrid, ndikimi që ka në botën e futbollit. Edhe unë në Skënderbej, kështu që gjithmonë po thuj se ekipet e vogla ma shumë të pësojnë. Peshki vogël. Peshki vogël, edhe. Ka që një periudhë herë. Unë vazhdoja me lu akum, shkoja masë që përfëndej. Ajo periudhë, dhe me thonë, pejvere, dhe me thonë, që shorë kare, ka qenë për mund kulmi i karrierës, se bëja ndeshjen në kampionat Shqipërisë me Skënderbeun, Kup, Europa League, kombëtare. Dhe me thonë mu më bike një javë me servit njëra 2. Po, më zëndeshje, direkt. Po, në atë periudhë konë doja, që nuk më lejke fërtaj më qu ma paresh se më ka pas që fërt edhe. Po. Ishte periudha ma e mirë që dhe 6 mujt, po fati jam e keq, kështu po tham, po një janar shumë fazë për aditore, edhe nuk unë e kisha gati që vesh me ik. Tha isha me menimin të em që nashta po më shelet, që është dopingi, po. Mu po më thershen adin menagjerat, jo është e kry me kja, jo është e kry me kja. Po që s'kuzojshme me marë pjesë kërkosh, me hap, po se ne i gjohë, kështu konkret. Tu e ditë dhe situatën. Po, unë e shkoj, po vjen letrat e klubit tjetër. Po, që atë jo probleme. Baram ti ke kalu dikon rreth 2 vite pa lujt futbol, e tash po du pak çto monat aspekti mendor për shkak se tash dihet futbollin e sotëm një futbollist tash tani muj mos me lujt e ka problem shkaku i vazhdimësisë, e leje mo 2 vjet mos me lujt futboll, e këtu po du më të pyet sa ka qenë vështirë për ty ose qysh ka arrit me të kalu këtë sfidë, atë ka qëndru klubi ofër gjatë kësaj periudhe. Po, klubi ka qenë karakt peri asoj ditë, edhe kur e kanë marrë vesh, unë e prape kom në shnu kontratën, me vazhdu. Po. Edhe unë më thash, për janarit e nisa prapë në me stërvit, me shkova në fazë përgajtore në Antalya, ndeshje mitësore, kur presidenti pi kalëzën trajnerit që
këshire jashtën se nuk mujna a jena të sigurt a jo. Pra. Se është çështja çështja. Që në dikon tjetër me ti. Po, edhe merr mu trajneri vesa strojk edhe, sigur e muri vesh. Edhe lideri i ekipit. Muri në dhom, qa bo, kështu më bëj kjo jashtë, qa me bo, thash, ka ndodh, thash, me këthi thash s'mujna, po qa mujna me gjetë për pora, me zhjetë diçka. Vazhdoj në kthehet kampionati, filloj me lujt, nëse në, jam dënu në shkort, me 21 shkort. Filloj me lu ndeshët, ofertas movesh shelen. Edhe vazhdoj në me lu, po farfoti në atë javë, ma kish shkruaj atje nalë, se një javë ditë parandesh, 5 ditë po thëmë parandesh, se isha me antibiotik, se isha me grip, shumë keq. Edhe nuk servit, atë në ditën e premten, shumë në kishëm ndeshën. Premten nuk theva, premten bojna shumë pak, parandeshës, unë shkoj në shtëpi, dhe me thonë, edhe ne se më thirë trajner dhe të hajde me najtë në bongë, se Kristi Vangeli shkon s'mulla i si one, dhe i të more infuzion. Shkojnë në pankin, në ditën e ndeshës, bilet si shash i veshë, është Kot me najtë. Po, edhe me trajner ka bilet nisha. Pjesë dytë, dëmtohet Dita. Brune Dita, mbrojt. Edhe dash me mështi mu, profesore. Edhe pse isha gati një javë pas servitje. Po. Hijën e pjesë dytë, edhe pse s'na dosh ke kur gjo se kishon fitu 1-3 musafere, se ishte ndeshje kupe me Teutën edhe pra fitojmë. Hijëm do këtë 62-65. Në 86, mbrejtësi djathë lynet ndeshje. Në 86 e bëj asist, për SOM, në 92 e këpës ligamentet e patelës. Nashta, dhimbje matë modhe, inshallah si ndodhë as njoni, po dhimbje matë modhe se gjatë ndeshje, s'kom pas një duel që s'duas me kujtu, po aja ka ndodhë. Dhe me një ndeshje që nuk i duhet kur gjë heq ekipit. Po, që isha une me antibiotik dje që pak edhe t'lodhe, po. Unë se kisha s'mujt është rëmbu mas kur gjë se një avdet pas servitja, dhe nashta edhe dueli pak edhe i këpës ligamentet e patelës, po kështë aja kalume kur gjaja shkojë në spital, dhe me thonë edhe me të koma 70 gradë, që me thonë edhe s'misha as me dritu as kur gjë se kështë shku kjo pjesa e patelës në djatë nga ja shkejt. Shkojnë në spital me dhimbje, shështë ma regulojnë të aty ma qesin vend, po që u dashket nesërën të i me bo rezonancë, me këshyrë qa u bo, qa është dëptu. Edhe shkoj nisna në për Tiranë të nesërmën me bashkërte me nusën, se për herë du të fatë ta falenderoj se ka qenë njerëz zakonisht gjithë. Edhe në këtë periudhë ma të vështira e ka qenë. Dhe më donë mas lëndimit, tërë tani edhe dënimi, ja? Që të dollësh. Nisëm për Tiranë, kontratën e kemi pas me spitalin Salius në Tiranë që është, edhe nalëm pak se kisha në pinjave, nalëm pak në tegë. Im pak që janë në direktore me këshyrë, kur për më thirë Sabjen Lilaj në telefon. E më arushe, se unë e tërsha arushe, e më këthej këtë njëjtën. Tha qa u po, tha, qa ka ndalë media, tha, jasha Nica dënohet me 2 vite. Ashtë qysh, jasha Nica, tha, ka dalë në për media, tha, dënohet me 2 vite për shkak dopingut. Në qëfar godi? No, kresta isha të, unë e desha. Po se ke pri që u shpër ndonë media. Po, se desha që i podel që ashtë të bëmë. Kur hi e këqyre që në Facebook taj, portalet dhe po, panorama ka që të lojmi një bari, po. Se me panorama një kemi pas fërt mirë na. Ajo me nëzis pritke. Kështu që mera, i tham, jo be ali asko kur gjë, kështu e një, më shifës edhe kanë qitë ketë. Po. E në olje, kur e këqyre që me pos. Dhe më thonë që e jova jam u konë me vështira. Kështu që po klubi do më thonë ka shëndru gjatë keqë asaj kohë e apër. 2 vite. Mas e se u operova, mas një ove u operova. Edhe shumica kanë menu që pelo futbolin se na i senë se 2 vjetë, plus e dëntum. Qëfar të? Nashta u konë një mujë shumë i vështirë, se
Në me... Edhe lëndimi edhe me tani. Ta menosh që 2 vjet kur shkojnë vëlla. Na 2 javës po mundna me prit një diçka, një zgjatje, një diçka. Edhe ka shumë e vështirë, po them që kraja imediat u kon bashkëria se merken shpe, më çajke terapi, më kthej ka ne shumë ofën. Bilet sidomos në atë periudhë më të vështirë ka qenë ajo. E veram kur je kthy prej lëndimit fillimisht, a ke pas drejt tani mu stërvit me klubin? Se di, ja kam drejt me thonë. Shëra e ka kalua. Nëzez. Pa dal në foto. Fotografit, ku jo më në mos i publiko. Jo, që shtu në atë periudhë. Po, se qata përveç loje, se di që janë ndalojnë edhe servitjer, po me rast, okay. Jo, e unë e kom postë në detekt me dhe që gjatë aktivitetit sportiv, mos me marrë pjesë. Edhe u kon shumë e vështirë, po u kon doja trener që atëherë. Edhe bëjshë, unë e servis ataj, se u ktheva ka dole, ja nisa me marrë vetën, edhe fillova taj me ekip, një 4 muaj e gjys, 5, më ka zgjat, dhe sa u ktheva për lëndime. Dhe një muaj thash, më fillim më ka shku që zdejsha kur gjo, se me mërzita shumë edhe, dhe sa u ktheva. Shumë e rond, edhe lëndimi, edhe dënimi në anën tjetër. Kur u ktheva taj me nejsha, hajtë se jam i lëndum, adin dhe ta marrë vetën, nuk, s'pe me nej lojen. Ktheva vazhdo, ale, ktheva. Kur je fut 100% tani? Kur hina taj me ekip, ja bëjsha trenerin, dojes, se ljushem dhe ishem visore me unë në 19, ose me në i kanë, hajtë bështënë, më thë, jo, s'ka shanse, nuk rëzikaj, bre, kore. Në stërvitje po. A keni provu me bo ankesa, do më thonë që, sigurisht që po, amo këtë negative në kona? Për ulljen e dënimit? Jo, s'ka pas shansë. S'ka pas shansë me ullë. Bile në fillim, kom marrë vesh që kam pas me më dënu 4 vjetë. Më zbazo për 2 herë. Prap taj mas një kohë, mas i që u shukat ajo, kemi provu që me bo ankes që me ullë pak. Po që konë e pa mund shme. Bile, edhe mas i që u ktheva. Fix 2 vjetë, dhe me thonë, me 21 në bareke, po s'mojtë me shty, se i thash presidentit me shty, se më upi edhe një ndeshe. E kishëm ndeshe me 21, thash vesh me qi ndjelen me 22, që më sta upi. Me lujtë. Ma shtetën edhe një ollë. Bile pe gresh me të uten, u konë prap, që e lujtë. Prap ta i smujta me lujtë, se ishtë caktu. Ma mirë që s'ke lujtë. S'pas ka s'jel pa të uta. Po kisha frikë, se ndeshja tjetër ishte në Shkodër, me Vllaznin. Lujtë por, pas 2 vjetë. Unë kom servit 1 vjetë e gjysë regulesht. Po ndryshe loja. Kur të ishën lojë, mare. Kur të ishën lojë, është këtë ndryshe, dhe në me kisha frikë. Thësha ku ma, qa po bëja as. Shdeshas, edhe plus e rikthimi lojë do më dhonë, prap, aty ku e kilona? Po. Loja por me Vllaznimin atje. Aty edhe farisërie sa e mirë është edhe që kjesë sa shta kallëzaj. Loja por me Vllaznin atje, sa gjumi atje dhja që është i ma. Me lërëbori që i Shkodër. Da, ato ta mosh syne, do di që s'keme bo kur gjë këto, ku me di që shka me shku loja për tyje, të natë, me heshën kry. Po fati jo një mirë, me këshme ekip të rejës atër edhe shumë e mire. Minutën e 90 fitojna, 0-1 atje. Edhe kum lush shumë mire. Mos mja po vetit sefit, po kum lush shumë mire, edhe kum vazhdu prap me njëtin hapë, së më zgati shumë se filloj pandemia. 3 lojë, edhe ma nali pra pandemia. Kështu që si shkoni shkru mas më këthuj që atëherë. Vjen tani rikthimi në futbollin e Kosovës, po du edhe pak me të Skënderbeu. Të Skënderbeu dhe të para dënimit për doping. Që kun për mena marrë në formën jetësore, ki pos oferta shumë. Një të ri që vedi është Osijek në Kroaci, Pushkash Akademi në Hungari, edhe mu bashku me Bernardin, Nakmat Grozni në Rusi. Qysh në konë këto oferta edhe s'ka ndodhi pse s'u bo? A veç shkaku i dopingot? Po thuj se 90% në konë veç shkaku i dopingot, pse në periudën e janarit që është afoti kalimtarë, bashkë atëherë, unë e veç shpresë që po bohe. Me bo hapin në rasë. Unë e veç i shajgatshëm se edhe menaxhere shkumbimin, Qermemetin, veç se i kishte kontratat, bilet njënën e kom po vetë me syhë dhe... Pi Akmatit, garant? Osijeko, okej.
Po që ai lidhet më të mira ka pas edhe me Akmatin. Akmati po edhe te Osijek ose në atë Bernardi. Mirlindin. Po, edhe veç se kisha të kryme, po shko ku jam, që po preske kjo vendimi për doping edhe u bo që nashta hapi më të mirë tam të karrierës me lëviz, kështu që ndodhi ajo që nashta inshallah, po them se si ndodh asnjë futbollistit. Sa është jashtëzakonisht e vështirë. Për qime 3 ekipe, sigurisht ka pas edhe tjera, po ku kishe lujt ma me qef? Ta Akmati në Rusi, Osijek në Kroaci, apo Pushkash Akademi në Hungari? Ku në atë periudhë ku dilshe për shembull në Evropë ka qenë jashtëzakonisht nga si e madhe, se tash shoqërohet edhe pe Kosovës. Po. Jo vetëm të ligat në Ballkan, po shkojnë edhe Liga më të forta, kështu që kisha pas qef edhe në Rusi me pravuni. Po, sigurisht edhe u konë shifra ma madhe. Normalisht edhe ajo ndikon. Ka rol, shumë rol të madh ka. Po në atë periudhë i kom po vetë kontrata, kështu që Okej, ka shku tash ajo. Çfarë kontrate ki pas të Akmati? Ka shku tash, s'kthehet ajo. Veç nëse të vim prap tash me bolla ata undrën realitet, me pas ja shanisën. për mi 25. 25 muaj. Në atë periudhë për një qendër mbrojtës. Posh. Edhe sot problem që i merr një qendër mbrojtës shumë në kontore. Te Osijek u kon 18 që e kom pa. 18 po. Do von. Kesh, Po ka qenë. ajo injekci kesh. Po si më dorëzua edhe shoqërzoti u ktheva prap historinë ato shkoj. Po, prap historina dhe të marr parasysh edhe cërinë tonë prej hyjësit dhe tek ne, prap sa shkesh se mendoj dhe besoj që je kun njoni prej mbrojtësa edhe ma të vlerësuar edhe në pagesë, si në Kosovë, si në Shqipni. Edhe ajo fal punës tonde, a vëde? Normal se po ja bune zmetin dhe Po, e ki ma letë. po, ajo vetë vjen shpërblimi. Tash po kaloj me një pjesë tjetër, rikthimin në futbollin e Kosovës, ku dihet që në vitin 2020 i rikthy në Kosovë si një 30 vjeçar me një përvojë shumë të madhe, sidomos dihet tash përvoja që e ke fitu në Evropë në ndeshjet me Skënderbeun. Erdhe në Kosovë, ku dihet që në atë kohë krejt klubet e mëdha në Kosovë kanë kërku, po te ke zgjedh Ballkanin. Pse prikesh Ballkanin? Çka të ka shty për me pranu ofertën e tyne? O ko veç Ballkani që pagujti pare të Skënderbeu, se u ble kartoni këti. Po. Po, Që shke puna, se ofertat e di që ki pos bëjë shumë. oferta kom pas në atë periudhë edhe në Shqipni, Po. domethënë para se më kthy kënina, po ishte një periudhë që po presja një djalë një jetë edhe ma ofër bashkëshortes normal që u dashka edhe pak një shtys Po, për më rikthy në Kosovë, kështu që ambicet që i kishte Ballkani presidenti edhe ajo që a donte me bo, nashta më ka bo mas shumë që nashta më mendu që e ka në me seriozisht se më planifikoj shumë gjona më të mëdha, jo veç titull Po. kampion. Po. Me njek diçka më shumë se kish këtë litar cilësore. Edhe kur je marrë dhona, edhe masi që je marrë dhona, bile më bëjke cima. Hajde vesh në shtrujtë se vinë tjertë pas të. Po, Në jam edhe për me arrit diçka ma shumë, ku ma mirë se me morë bëra me ashanisën, litarë që ka dy të në grupe. Ka qenë so fjallë. Hajde vesh në, edhe bile se sukon cima këtë heq, në atë periudhë, u kon vllai i tij edhe me tjerë që më taku ato, po dola, po më vjen keq tash, edhe në më pator shumë keq edhe në çat periudhë, se në çat ditë mos ka bosh asnjë ditë më herë dola me fol me X ekipe ose tjetër edhe i ra që në çat ditë po prezantohesh te një ekip tjetër. Te Ballkani, po. Edhe i thash presidentit, "Tuta mos e qet sot, thash." Bile sot, jo. Ajo Po. pas ka shans. U dash e qitit ai në dorë ka. Po futbolli këta Po, ka nashta futbolli inshallah. këta i ka. Unë thash, i kërkoj falje aty në që nuk e kom bo, kështu po. Unë kum pa dhe raste me lojtarët tonë të Kosovës që kanë udhëtu edhe me aeroplan të një klub edhe në fund ditën e fundit se dhe ka dhe shuk të që tërkën. Prandaj Këto sa në janë futbol, inshallah. sa Ndodhe. do që kanë janë adokën që deshme, jo normale në po. futbol që ndodhin. 5 vjetë e Ballkani. Viti 6. Viti 6, po, prej 2020-ës, ki fitu gjithë shka, ki arrit 2 herë në grupe dikës konferencës. Që shi përshkruan të 5 vjetë e gjithë 6 në Suarek. Me thonë Se ma kërse. shumë ki lujt në Suarek se më po do jep.
Me thonë kesh së në thu se 6 vjetë nuk e shty në valloj në Po, lejtorë, jo. kush si shkon mirë dikon. Sigurisht. Jo, kanë shumë vite shumë të mira. Pe i fillime kur kom marrë dhe në 2020 deri sa që po flas në periudhë shumë e mirë edhe me Ballkanin. Mos flasim për suksese tash tituj Ka duhet me met. Gatë me met, po tituj kupa Super. dy herë Superkupa në erdhë gratis. Po, 2+1. 2+1, Conference Liga. Kemi bo shumë punë jashtëzakonisht madhe edhe me Ballkanin, kështu që jam krenar edhe për këtë pjesë me bo qytetin e Suarigës edhe këtë Kosovën pasaj. Edhe që pasë me dalë bardhë dhe pyetja. 7 vjetë të Skënderbeu, 6 në Ballkan. A do me barazu Skënderbeu na jo? Me vjetë. Edhe nëse barazojmë cilla tani ka me pas ma shumë rëndësi. Unë verëm s'ka do kontrata. Po, Dhe me thonë, që ato do shte me dalë. me bisedu kina bisedu me presidentin, kështu që ne jemi të fokusuar pak. Se është ka Me qenë të dy ndjesh. klubet ki pas arritit që zakonshme. Me ata 2 në Ligë të Evropës, me këta 2 në Ligë Konferencët. Unë pinguci ka pak që i kom thonë nuk e lo futbollin pa e provu edhe Champions League. Champion, inshallah do zoti. Kjo ja thëmë ma shumë shok batute, po me provu pse jo, se Po. unë po si ndjeke ty bes ato vetë Dhe që pa pas objektiva, Po, ti po. nëse s'ki objektiva, ma dhorë su një arrinë Unë- si ato ma dvogla. Bravo, unë mas pore isha lanë atë 2 vite që kesh i denum, po Po. kom punu gjithë edhe kom vazhdu me punu, edhe po ma bojnë plak. Se Veteran, kapitan tonat. Tham jo, thash, kështu në verën sa më e vjetër është më e mirë, thash, Po. kështu në numra, thash. Po, po. Ronaldo 41 ka, thash, po lun hala. Po, luna, ala. Edhe ti jetu Jo, si shoqër- Ronaldo në futboll të Kosovës. Jo, se shoqër zoti jam mirë në me shëndet edhe shoqër s'kom pas në lëndim, kështu që edhe aspekti fizik është, okej, që e me rëndësi. po i najtë vetet gate, ushqime, gjume, pushime, Po. si patës të 3, Allah. Keme lanë jetë 35 që i kam në sash, Po. po keme lanë 30. Po, sigurisht. Kina po plët rosë këto. Maram tash po du me fol pak për Ilir Dajen, një trajner me cilin ke punu edhe të Skënderbeu, po edhe këtu në Kosovë kur jarë të Ballkanit. Çka do të thotë Ilir Daja për ty? A është një person që ka rëndësi shumë të madhe për ty kur e shikon karrierën tënde prej fillimit deri tash? Është e vërtet kjo që pa ma hu trajnera tjerë. Po, normal, veç shkaku që ke të kara me punu me të në 2 klube ndryshme, për shkak Edhe kom punu mas gjati me ta. Edhe i kituet mas shumë të lojtarë kur gara në Ballkan. Kjo është e vërtet se ma bëshin. Apo na vjen, njerë ma bëshin, apo na vjen, unë veç se falqa me ta. Tash ose i dite folje prap, Po. bisedoj me kështu. Normalisht që ata kishin qef me orë se në jamër si Ilir Ilir Daja Daja. me orë. Edhe plus që ishëm ekipa shumë e mirë. Shumë e mirë, ekstrem. Edhe fati jonë që e erdhe të Ballkani edhe arritëm ato suksese, po dojen karrierën tem më kanë imu shumë. Jashtë zakonisht shumë edhe tash asoj dite shumica lojtarëve më ngucin, po se ma bojnë ekip bab dytë. Po. Ka plët trajnera që i kanë do lojtarë si djem, realisht ka shkujnë punojnë bashkë edhe sa shtë tani e di ajo ato shakat që janë mes lojtarë. Po, ta është problem, po si ja kryve punën. Po. Më në halë që i soj vija, o thët, vëlloj edhe djallë me të pas nuk kam qatë bëj. Sa e këshy punën, rezultatet veta, Puna mas mirë t'i fletet, te Daja mas mirë t'i puna fletet. ta i vëlla, problem është me full të interesant. Kështu që jam falenderues ndaj tij se më ka ndihmuar shumë. Edhe gjatë asaj periudhe që kam qenë i dënum, kanë nejtë shumë gati. Unë po thuj se kur Daja në Ballkan, e me i kaj, tash ka rritë gjithë shka dhe në hep ke fletat atim për me pas qarta dhe tyra, qa kërkën e qa nena. Po një disha krejt. Të ne kisha si shkruat e I kena pas është me mësu, Gjithë i kena pas fushën, që shtë dhe i kena pas është me mësu edhe në analisa, i na pëtë ke qa qysh, të la zona, knena. Mu më bëj këti mos fëll, po mos ka pas të i kalëzua së tyna vas atyna. si mësem. Edhe grip që u konë qatë periodë që i desham. Edhe me përvoj me Ilirin. Po, se la i ka punu këgja me atjen Skënderbeu dhe këto. Kështu që meritet i është e jashtëzakonshme për është në shqiptari trajneri më i mirë. Pa më hupa thamë edhe tjerëve që si normalisht ka se cili
punën e vet, detyrën e vet, po sukseset e tij të kallëzojnë vetaj. Me Ballkanin keni arrit do rezultate të jashtëzakonshme në Evropë. Po cilla është fitoria që e kujton mas shumë ti domethënë ajo kundër Dinamo Zagrebit e keni poshtë. Ludogoretsin, Shkupi u konë shumë e rëndësishme, 2 ndeshjet me Shkupin që futemi për herë të parë në grupe, apo kundër Sivasporit në grupe. Cilla është Gjitha janë mas rëndësishme, po për nga qysh u soll rrjedha ke me Sivasin se ishëm të fitu, prap na u barazu, prap në fund po 3-4. edhe ishte diçka dramatike se Po dramatik. edhe plus mos gabofsha fitoria por Po në Evropë, në grupe. Po. Ajo ka qenë një ndeshje Po krejt u spektakël. konë edhe me Shkupin u konë. Po. Pa u konë që e fitoria me Shkupin s'kish një mërgjë aty. Po tham atin shësëll loja u konë që ja me Shkupin e kna pollëve që në Fadil Vokres ka posas vende nashta që bona në lëshu. jo kun gju që jo në hit edhe masa nej me nejt në kontë. Po. Qa që u mosh. Ajo konë njëra pe ekipeve shqiptare dhe heken grupe, po që marrëm një rezultat shumë të mirë jashtë në Shkup. Pastaj kartoni koç këto qysh herët që morën në Shkupi, na lecoj pak punën. Po atëherë konë jashtëzakonisht e mirë vallahi. Domethënë fitoria më e rëndësishme me Ballkanin në Evropë, po kundër Sivasporit. Pa tham edhe kjo e Shkupit, po qysh u sjell loja kejt me marrë për bazë, e me Sivasin në konë dyshnash. Së dhe kush po fiton? Kush po fiton? 2-2. Dhe thella me Ludogoretsën këtë ka pos përveç rezultateve na kna bollë shumë lojë. Po thuaj se të barabartë me, nashta jo të barabartë, po nashta edhe në përqindje më të madhe që kemi pas edhe na më të mirë, po e kena edhe cekom edhe më herët që përvoja ekipeve tjera ndërkombëtare që pavarësisht se kemi pas lojtar me përvojë që na kanë atë trajnerë që na kanë ndihmuar shumë këtë aspekt. Po emni lun edhe emni rol shumë të madh, shembull Ludogorets, Dinamo Zagreb, skuadra që janë çdo vit edhe në grupe edhe po do të thonë që kemi luajtur shumë mirë edhe kemi bën ndeshje shumë të mira. Tash është pak përparësike që u bë tash si ligë që më thonë. Po. Shumë më lehtë po mendoj. Po shumë më lehtë. Sidomos për skuadrat e vogla. Se në atë periudhën që u konë. Po, shoqësh zotë, unë jam i kënaqur. 2 herë me një kundërshtar të njëjtë, apo nuk luan 2 herë me Sivasporin. Po kjo është e mira, se mund me të radhë për shembull edhe ekipe që janë ato me ty me kualitet. Si me lu për shembull 2 herë për shembull me Azalt More, që ka lu drita. Unë për shembull jam shumë i kënaqur në Evropë, inshallah i ka lënë shkon deri Manal, a për kampionat. Po si alla dore, në Evropë, jo veç dritës, po kush do të çet del në Evropë ku je në konkurrencë me ta. Po, don ekipa jote me fituar. A për në Evropë sa të mrin është sukses, jo është për dritën, është për futbollin e Kosovës, është për ligën që ndarme me vazhdua pet me 4 skuadra që shiem në Evropë, jo se këshit ton. Po. Baram dash po dihet se na folëm që ke lujt në Evropë, në Ligën e Evropës me me Skënderbeun edhe tash Ligën e Konferencës me Ballkanin. Nëse i kishim pyet Bajramin fillimet karrierës vet, a e kishe besu ti që ka marrë një ditë që ti ke mulja dhe ke me fol për arritje kaq të mëdha se nuk është e lehtë, as nuk e ka fatin gjithkush, sidomos një futbollist prej Kosovës. Prej Kosovës që me lut në 2 gara kaq prestigjioze. 22 ndeshje në total, a? Po. 22 ndeshje në total, 12 me në konferencë dhe 10 me Skënderbeun. Në grupe, veç grupe, po. Kualifikime del në 140. To kështë jam lejtori me mas shumë të ndeshje kompeticionet evropiane. Mos gabofsha përmita dhe të diçka i kam, mos gabofsha. Total. Po. Që është problemi arrit në futbollist. Që di që s'pas kem rrinë qenë, se çdo vjet ke luajt domethënë për mi 10 vjet, çdo vjet ke luajt në kualifikim. Mos gabofsha pa këto të kombëtarës. Po. E kam fjalën veç për klube. Veç me nivel klubesh, po. Po me arrit gjithë të suksesën po them fillim karrierës atëherë ku më nuk vesh qysh me nisë, thasha më herët të konë vështirësia financiare atëherë pak kushtet e tënat. Po duke arrit gradualisht, duke po cilësit me trajnerat që unë pas punë, dëshiren, normalisht që kemi arrit edhe suksese. Kështu që e kom jap gjithmonë, jo veç ndeshje, po e tha trajneri pra po lidha me Ilirdojen që qysh servit gjatë javës kime luajtur ndeshje.
nuk muneshti me ndryshu ditën e fundit, po lujella, po shtrenguna. Jo. Pejt hanës dhe insumës në djelën e ki lojën, servitët qysh ki me lu. Po. Edhe, kjo më ka bona është ma të fort. E moj e men një rast në servitje me Skënderbeun. Ishëm të lu shtu 6 kontra 6 në zonat ngushta edhe u bona pak nervës se na dha një gol edhe kapiteni Shkëmbi kom pas që adin që agresivan e në klina tha brava, adin, më jap kjo më shtirë. Ishëm të luën Po në servitje. në servitje. Po që aty kur ta dhosh maksimumin, kuptohet që vuç hala më shumë. Gjithë më bjen mena e Farasi që një me jem të bo diçka të mënu me bo diçka që me arrit. Se kur të bëjsh punën, besoj që edhe rezultate vjen gradualisht. Kështu që jam i kënaqur deri tash. Po. Edhe pse në atë periudhë tërë që e kom pas 2 vjet, po si më dorëzu. Kështu që kom vazhdu për para. Shpënish. Bajram, kthehemi pak sot. Mos folmi më për të kaluamën, se kena me folur me një pjesë, po ma vonë vjen ajo. Sot Ballkani pas një viti të vështirë me ton ku nuk ka arrit titulli kampionit. Edhe një starti sezonit mirë edhe jo shumë mirë. Erë trajneri i ri edhe jena të e pa një Ballkan të frekshëm. Do më thonë që pi dominon kundër start, kini fitu në Gjilan kundër Dritës, kini fitu kundër Gjilanit, Prishtinën e kini mujt 2 herë. A jeni në rrugë të mirë për me rikthy titullin Sarek? Unë menoj që po. Jemi në rrugë të mirë. Nashta e kena njës pak shtirë në fillim. Që do, s'ka pas rezultate, po s'ka pas vazhdimësi. Vazhdimësi, nashta s'kemi pas shumë, po që besoj që jena rrugën e duhur duke marrë parasysh edhe me rival që kena më të fortë, dhe me thonë pa arrin rezultatet mira, po bëjnë lojt mira, dhe me thonë që jetë të punu dhe të vazhdu që me arrit një qëllim që e kena normalisht titullin kampion. Edhe kjo ndeshja e fundit mos flasëm për kupës ishte diçka tjetër, po ndeshja e parë që e nisëm Gjilan ishte një pasyrë asaj që çapo dojmë na. Çfarë Ballkani kena me pas, që në rasti që ato 3 lojtë e para në fillim. Edhe besoj që kena një ekip shumë të mirë edhe tash, kena një ekip shumë të mirë, kanë ardhur përforcimet e reja që do na ndihmojnë shumë, normalisht edhe stafi ka bë punën e vet. Edhe normalisht ai i pari që është presidenti, pa harru edhe meritat e tij. Sigurisht. Ballkani është për titull, po kush mendon që ka më shku gara deri në fund? Është e vështirë, tash e dim që sezona e dytë është shumë e vështirë se ajo, se tash pothuajse se secilës ekip na kena me pas vështirë me shku me fitu edhe dikon me ekipet s'pa tamone ato që janë po që janë tabel, po e kena diskutuar edhe me kolegë, domethënë nuk ki pikë sigurt ta kërkon. Jo, kjo është e mirë. Se shohim edhe Prishtinën e re, është e fundit në tabel, po ka gjasa me pështu edhe direkt. Jo veç për nëzë. Kjo është e mirë, po them që kemi shku me lu me se cilën po asë njënët që nuk e ki që ku me thonë që ku me fitu alla. Po shkaj që ti po luj me... Letë e kam, po. Ose me ekip po bëjnë disa një. Jo, është mirë kjo. Sot vazhdojnë kështu për shembull deri në fund të kampionatit është më mirë për kampionatin. Plus cilësia rritet më shumë. Duelet kampionati jashtë zakonisht i vështirë. Personalisht nuk pe moj men kur e kina pas për herë të fundit këtë garë që më konë edhe pozita fundit, zakonisht e shoh me një ekip gjithë një anarë që 3 piki ka edhe i ka që duhet. Për sa po thëmë është e mirë kjo që me vazhdu deri sa të lënë mundësia o matematika që... A është e veç dritën e Prishtinën si konkurent Ballkanit, tash du me thonë konkurent Ballkanit për disa jeni në pozitë parë. Apo mujnë edhe tjerat me një prej plani dytë. Edhe Gjiloni nuk është ekip që duhet në vlerësu. Pavarësisht se na fitum, po thëmë është ndeshja parë pak desat ritmi ndeshje, pavarësisht se kemi bërë lojë miqësore, por nuk është qasja e njëjtë sikur ndeshje kampionale, sikur ndeshje miqësore. Unë shoh edhe Gjiloni, përveç Prishtinës së Dritës, edhe Gjiloni më kanë një orë fort. Po flasim tash pak Bajram për ndeshjen e fundit me Ballkanin, ndeshja kundër Prishtinës në Kupën e Kosovës. Kush nuk mjaftu 120 minuta mu vendos fituesi, ku ato kanë 6 golla, mandej shkun penalti, ato 30 penalti u ekzekutun ku ti shënove 2 herë.
Nëse nuk i përfshim ndeshjet që i ke lujt në Evropë, po veç këtu tash në Kosovë, a është kjo nashta ndeshja më e çmendur thojza për ty cilën ke lujt? Për shkak të rrethonave që veç i përmend. Për shkak të rrethonave ndoshta ndeshja më e çmendur. Nga 0-2 shumë të rezultate, për kthejmë 2-2, për nisëm vazhdime, për bojmë 2-3, prapë për barazohet ndeshja 3-3, kjo është në me ke për spektakel. Po. Ola, tep edhe stadiumi pak, plus jetë lu në darkë që shala bohen sa ma shpejt, Po, se çdo ndeshje më në natën. Unë si futbollist ndryshe ndjej kur ti shoh drita për shembull. Është komplet tjetër futboll kur e shoh që jetë lu. Tjetër ndjesi jep. Është naci me lu, po fati joni keq që akoma me infrastrukturën që po ndeshja ja ka qenë zakonisht se nisë mirë. Është e vërtetë se nuk e nisë mirë. Po që u rikthym, po them që ky mentaliteti jonë që na kriju, na sa po na bën që mos më dorëzu deri në fund. Pavarësisht na sa ishim 2-0, po na kem gol që të paktën veç golin e parë, pastaj momentumi krijohet edhe ajo shkon edhe vetë, pastaj se kundërshtarit në 90 minuta. Po, se patëm edhe pak gjysmë rose, plus ndoket edhe penaltia, përvarë që i këshyrë për penalti. Plus edhe më zgabofsha shtyllën e ka rrok Delio. Shtyllën. Tani, para se me për penalti, shtylla ke. Edhe, po mirë, prapë, shkaj mirë për neve, një ndeshje çmendur. Penaltit, normal që jem pak fat, po normal eksperjenca pak, ndeshje dhe shumë ta. Kur shtua për këtu të pash, më që dite 2 penalti mi shënu, që dërvrojt sa zakonisht që kum patu i hu penaltit. Edhe në servitja, jo vesh para ndeshje, se po zakonisht kur të shtyre servitja, ja bojna goditje standarde, ose penalti edhe i gjuj po njëja, dhe nuk është se marë hedhë shumë edhe me gjuj. Nga një portiera. Jo, mund ta portiera tani rriti që duhesh për djetë. Penaltin tjetër ku më të ndryshu. A zhoja vetë, që bëj, a njës në shpeta, po zakonisht e marrë me qetësi. Po s'pote qetësi në penalti, nashta mund me hub, mund është me gjuh dhe jash, po për që gjuhën kuadrat, okej, ta ka. Po, është normal. është normale, po me gjuhë jash pasaj është diçka që tjetër. Po fati jam që ja u sigurova rondin tjetër bashkëlejtarëve ekipet që banin ndeshje shumë mirë se ne u kuadrova 15 minutë që në fundit. Po jam i kënaqur për këto normalisht. Shkruaj. Ana kthehemi tash pak përsëri, po flasim për pjesën sigurisht për ty më të mirën në karrierë, kontuarja e Kosovës. A mund shme qëjt pjesën më të mirë në karrierë, edhe që që kujton atë ndeshjen debutuese kundër Turqisë në vitin 2014? Besoj që çdo futbollist e ka ëndër me vesh fanellën e Kosovës. Por që ato po thon pa më dy që pjesa më e bukur. Është diçka në vete. Po. Normal që me përfaqësu shtetin është diçka e jashtëzakonshme. Po them fal punës atëherë ka qenë imkon edhe para se më pranu, edhe masi që na pranu në UEFA në FIFA, kështu që ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e mirë, ajo kënaqësia më e madhe me lujt me vesh fanellën e Kosovës është për çdo futbollist. Ndjen jashtëzakonisht e mirë. E papërshkrueshme në atë moment është diçka që plus pas asaj periudhe që i kishën shumë vështirë që na s'po lyshim as në Evropë, edhe normalisht. Po. Nacia e madhe. Ti debutu domethënë kundër Turqisë në Mitrovica. Po. 2014. Po, domethënë ke pas ndeshje edhe para edhe pas pranimit. Po. Pas pranimit pikërisht stadiumin e FSV Frankfurtit, që aty ku e përmenëm më herët gjatë bisedës që ke qenë prova, aty Kosova ka lujt kundër ishujve Faroe, që ka triumfu me rezultat 2-0. Nuk të metë mara ka i stadion, ke lujt bile në gjoj. Po, e kishim për rreth ata stadium Andimës, domethënë që për me lujt, me lujt atë ndeshje e parë, po me ata bashkëlojtar për shembull, normal shumica mos them janë konë jashtë, po them që kanë gjurë. Shumica po. Edhe me kanë edhe në pjesë të tyre plus fanella e Kosovës është ka që përshon edhe është me të vërtetë naci. Kështu që jam zakonisht krenar edhe për këtë arritje që. Është që loja ma e rëndësishme që ke lujt me Kosovën?
Loja e parë mas pranimit. Kundër isheve Faro. Se- Ki lujt edhe deshe tjera, po Më rëndësishme, është më rëndësishme se për lumë të parën. Po. Po ndeshja më të fortë akon edhe me Kroacinë. ç'tu Kroaci. lumë dalë. Ç'e kujton çfarë ndeshje se 2 ditë keni lujt atë. Dy ditë su kry ke luja. Të kry ke loja 2 ditë. Edhe ditën e dytë bile masi që u shtetën edhe një herë. Po fate që po bën të shi shumë edhe me nuk kishte kushte për më zhvillu. E fillum ndeshjen, po se di, ashta një 15-20 minuta se di sa kena lu edhe u ndërpresh, apo shiot. Po Kina hup në atë lojë, po kina vënë një lojë shumë të mirë. Po, minutën e 90 do të marrim gol. Po. Goditje standarde. Po të kina marrë gol. Pa të lush nivelin ato të larta me gjitha të kundërshtarë që kena pas për shembull. Mos Modric, Rakitic, Kovacic, Mandzukic. Mandzukic ka pas jashtëzakonisht lojtar cilësor ato edhe. Po ajo ka qenë periudha më e mirë e jemi, thash edhe më herët, ajo pjesë ka qenë që për çka më bë hopin më të madh. A është Bajram që këndesha me Kroacinë për shkak të kundërshtarit edhe emrave që veç i përmeni Romaku që i ka pas në atë kohë në ekip? A është këndesha që ti nuk e harron me kombëtarën e Kosovës, a ka dhe ndeshje tjera të cilat kanë rëndësi të veçantë për ty? Jo, me kombëtarën e Kosovës besoj që është kjo. Se ti kesh kundërshtar ata emra të mëdhtë futbollit botërore evropiane, është normal që të jetë në kokë edhe pavarësisht rezultatit, e tha Romaku që kemi vënë ndeshje të mira. Na kena hup, po në atë periudhë me gjithë ata cilësitë lojtare që kishte Kroacia. Ndeshja më e mirë me kombëtarën e ka qenë. Që e mojnë mend që ja vlen për shkak me komentu. Si me klube, si me kombëtare, ki pas punë me shumë yjet mëdha të futbollit. Cili u kon lojtari ose sulmuesi që kalon mas shumë ti përshtypje. Shumë bëjmë konë. Shumë, do me thonë. Më ka ra me shumë sulmus. Në përgjithësi dikush që të kalon jashtëzakonisht shumë përshtypje edhe prej mesfueshore ose. Për mesfueshore dieta, s'po flas për Modricin, po sulmus u kanë Mandzukic edhe Negreda. Me Beshiktashin. Sulmus kështu tipik vrastar. A për fizik më ka qëllu një i Dinamo Kijevit. Në Bokani. Po. Ka lujt ai nikon në Anderlecht në Angli ka lujt. Ka qenë fizikisht shumë i fortë, edhe ka problem duelin, për sidomos me shpina i nuk vetëm po lexove një kohë përpara që mi dal përpara se kështu me shpinë ka problem ja marr aty. Konsulmuesi ka bërë karrierë shumë të madhe. Ka lujt shumë klube në Angli. Ka lujt në Dinamo Kijevit. Ju jep gol me lëna tumbjen 3-0. Prej penallit veç. Po, u kon shumë i fortë fizike, po them ka pas shumë vallaj tash. U kon një i Lokomotivës të Moskës. Në qatë vetë masi që u kry sezona ka shkull në Everton. Për jara janë. Në Samej mos gabo. A i ka lujt Young Boys në Lokomotiv tani në Everton. Bravo. Lojtar me ngjyrë, po. Me ngjyrë. Po. Edhe ai kon lojtar i mirë. Po, e kësha vlerësua Negred, që kom luaj, Negredin edhe Mandzukiqin. Dy super lojtarë që kanë lujtë edhe për kombëtare, si Spanja, si Kroacia edhe. Bajram, për me folë për karrierën tonë, duhet me të gatë. I hup edhe servitjet. Nësa, i hup edhe lojën me Valisheve. Qatë shumë që i duhet me të folë. Po, të falenderojmë që i ke gjetë kohë, me na tregu pak a shumë, karriera jote ka me vazhdu halo gatë. Par dyshin kina me bo, besoj mas një 5 vjetë, Se fizikisht je mirë, kështu që falenderoj që ke gjetë kohë edhe na ke nderuar me ardhmën tënde. Kënaqësi e jona. Kënaqësi gjithashtu edhe jemi, faleminderit shumë. Mirë. Të shikues të nderuar, ky ishte podcasti i radhës të Arena Yje me Bajram Jashanisën. Shihemi javën e ardhshme. Kalofshi mirë.